Fasonëve që i kërkuan subvencionim si mbrojtje nga rënia e euros ua preu shkurt, ndërsa mbrojti forcimin e lekut. Kemi fasone që janë kthyer në manifakturë dhe që nuk kanë më probleme të tilla. Koha kur krahu i lirë i punës ishte avantazh konkurrues ka vdekur, miku im. Forcimin e lekut, më fal, e lidhin me narko narko regjimin. Një banalitet absolut, që nuk e mbështet dot në asnjë lloj teorie reale ekonomike. Forcimi i lekut është sukses i ekonomisë shqiptare. A ka në Shqipëri para të pisët që qarkullon? Po, patjetër ka, po ku nuk ka? Sipas qeverisë, jo vetëm Banka e Shqipërisë, por dhe FMN konfirmon se është zhvillimi ekonomik që ka sjellë forcimin e lekut në raport me euron. E për të folur më shumë lidhur me programin kombëtar të qeverisë në ndihmë të biznesit, në mënyrë që ai të integrohet edhe për të qenë në mënyrë sa më gati kur të jetë pjesë e tregut unik dhe të përbashkët europian, e thamë dhe në lart 450 milion konsumator, kam kënaqësinë që në A2 Biznes kem në një bisedë zotin Enkelejd Musabelliu, është zëvendës ministri i Ekonomisë dhe Integrimit. Mirë se erdhe, Enkelejd. Mirë se ju gjej, faleminderit për ftesën. Sa gati është biznesi dhe ekonomia në rrugën e integrimit? Ta nisim që këtu, se ka nisur mbyllja e kapitujve, pra duket sikur hapat i kemi pasur të shpejt në pjesën proceduriale, tani është pjesa praktike. Në fakt, të gjithë dhe biznesi dhe ekonomia janë gati për të integruar në Bashkimin Evropian. Çështja është te kosto transaksionale, ose e thënë me fjalë të thjeshta, sa të aftë do të jetë biznesi dhe ekonomia shqiptare që në këtë proces integrimi të minimizojë kostot e integrimit dhe të maksimizojë përfitimet që vijnë nga integrimi. Por në terma të drejtpërdrejtë të hyrjes në Bashkimin Evropian, patjetër që gjithë shoqëria shqiptare është gati për të hyrë në Bashkimin Evropian. Kur flasim për kosto dhe përfitime, çfarë kostosh ka sipërmarrja? Sipërmarrja në varësi të fushës vetë përgjegjësisë dhe në fushës vetë të veprimtarisë, po themi, po gjithashtu edhe në varësi të vetë ndërmarrjes, pra standardeve me të cilat ajo operon dhe me radhë, mund të ketë kosto të larta, mund të mos ketë kosto fare. Varet në cilin stad të zhvillimit është vetë ndërmarrja. Po të gjitha ndërmarrjet që operojnë në Shqipëri, të cilat eksportojnë në vendet e Bashkimit Evropian apo të cilat operojnë me standardet që kanë në ekonomitë e Bashkimit Evropian, patjetër që janë gati, sepse tashmë operojnë në Bashkimin Evropian. Kompanitë e tjera të cilat operojnë vetëm në Shqipëri, në varësi të shkallës së zhvillimit ku ato vetë ndodhen, do duhet që të përshtaten për të integruar në tregun e Bashkimit Evropian, çka nënkupton duhet të zhvillojnë standardet e duhura për mallrat dhe shërbimet që ato prodhojnë, duhet të kenë praktikat e duhura mjedisore, duhet të kenë shkallën e nevojshme të digitalizimit dhe të gjurmës karbonit dhe me radhë, për gjithmonë në varësi të produktit apo fushës veprimtarisë së tyre, në mënyrë që të mund të operojnë pastaj në tregun e Bashkimit Evropian. Fakti që ne kemi pjesën dërmuese të bizneseve tona të vogla dhe të vogla dhe të mesme dhe vetëm 1.5% e totalit për 2025 janë kompani të mëdha me mbi 50 të punësuar. Sa e vështirëson të gjithë të procesin, në arritjen e standardit të cilësisë, ashtu edhe në le të themi ato të sasisë, sepse gjithsesi duhet të konkurosh në një treg të madh. Duhet kemi parasysh një ndarje në këtë mes. Pra në njëra anë ndërmarrjet e vogla, mikro dhe me radhë, patjetër që pothuajse nuk preken fare nga procesi i integrimit. Pra nuk është se një berberi apo një rrobaqepsi apo një tjetër të vetëpunësuari apo një mikro ndërmarrje të vogël do t'i kushtoj integrimi evropian në terma standardesh apo certifikatash, licencash që duhet kemi për të operuar. Një shitësi perimesh tek lagja që rrezikon të vi një supermarket i madh apo një brand gjerman i madh, pra, pastaj ajo që po flasim është tjetër gjë. Kjo është pastaj sfida strukturore e ekonomisë tonë. Pra një ekonomi e bazuar tek biznesi i vogël, për këtë po patjetër që përballë një presioni në rritje të konkurrencës nga faktorë të tjerë ekonomik më të mëdhenj dhe më të fuqishëm, patjetër që e vendosur përballë ndihet e vogël dhe mund të humbasi treg, ashtu siç mund të riorientohet dhe të gjejë një treg tjetër akoma më fitimprurës se ai. Ose mund të bashkohen atje ku ka mundësi. Patjetër që po, por ne duhet të kemi parasysh diçka që ekonomia shqiptare është një ekonomi që bazohet pak më shumë se ç'duhet tek vetëpunësimi. Dhe neve mund të kemi në shumë sektorë të ekonomisë familje të tëra, të cilat te një biznes i vogël vetëpunësimi kanë lidhur, le të themi, jetën e tyre dhe nuk shtojnë shumë vlerë të shtuar. Për ekonominë në tërësi. Sigurisht që baza solide e një ekonomie gjithmonë mbetet biznesi i vogël dhe ose ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, po patjetër që të arrish eficiencën në prodhim, koston dhe me radhë do duhet pak akumulim kapitali, njohurie, aftësish në mënyrë që të jetë e mundur të një lloj tjetër. Patjetër, biznese të një lloj që shtojnë vlerë të shtuar ekonomisë, pra që prodhojnë, që përpunojnë, që eksportojnë dhe kështu me radhë. Programi kombëtar i qeverisë cilin lloj biznesi ndihmon? Programi kombëtar i qeverisë ndihmon pjesën dërrmuese të bizneseve të cilët preken në një mënyrë apo në një tjetër nga procesi i integrimit evropian. Preken nuk e themi domosdoshmërisht në konotacionin e kanë një kosto, por në konotacionin që duhet të dinë çfarë po ndodh dhe si do të operohet në tregun e Bashkimit Evropian, sepse patjetër një pjesë e tyre mund t'i kenë të gjitha kartat në rregull, le të themi, për të operuar në tregun e vetëm evropian. Të gjithë bizneset do të informohen në lidhje me çfarë do të thotë për sektorin ku ata operojnë integrimin në Bashkimin Evropian. Dhe legjislacioni evropian mund të grupohet shumë kollaj në tre drejtime kryesore. Kemi një legjislacion që është i përgjithshëm dhe prek pothuajse të gjithë bizneset dhe këtu lidhemi me ligjin për kontabilitetin, për mbajtjen e pasqyrave, për regjistrimin e biznesit dhe me radhë, të cilët do të linjëzohen pothuajse si në çdo vend tjetër të Bashkimit Evropian dhe këto ky lloj legjislacioni prek përgjithsisht të gjithë bizneset, po nuk është se është ndonjë ndikim që ka kosto për biznesin apo me radhë. Pastaj kemi legjislacionin tjetër i cili po gjithashtu prek të gjithë bizneset, por aman është pak më specifik. Dhe këtu mund t'i referohemi legjislacionit mjedisor, legjislacionit për sigurinë dhe shëndetin në punë dhe me radhë, që prapë se prapë prek pothuajse çdo biznes, sepse edhe në një televizion siç jeni ju ka rregulla të sigurisë në punë dhe me radhë të cilat duhet të respektohen dhe të jenë në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian. Kështu që ky është grupi i dytë i legjislacionit dhe pastaj kemi legjislacionin specifik që rregullon një fushë të caktuar, për shembull prodhimi i lodrave, po themi, ka rregulla specifike se si duhet prodhohen lodrat, si duhet shënjohen, si duhet të etiketohen dhe me radhë. Dhe ky është dhe legjislacioni që ka edhe impaktin më të madh në fakt tek biznesi. Dhe për të tre këto rryma legjislacioni, i cili do të ndryshojë brenda 2-3 viteve të ardhshme në Shqipëri, biznesi do të përgatitet që të jetë i informuar si do të ndryshojnë praktikat e regjistrimit biznesit, si do të ndryshojnë praktikat e mbajtjes bilanceve, si do të ndryshojnë praktikat që lidhen me sigurinë në punë, me mbrojtjen e mjedisit dhe gjithashtu kush janë edhe praktikat specifike pastaj që kanë një ndikim specifik mbi një sektor të caktuar apo një industri të caktuar prodhuese dhe kështu me radhë. Si do e bëni këtë dhënie informacioni dhe sensibilizim nëpërmjet faqeje, kanë do ketë kanale komunikimi? Janë disa kanale komunikimi, patjetër është një le të themi është një ushtrim shumë i madh dhe shumë gjithëpërfshirës. Puna ka nisur që kohë më përpara ku çdo për çdo kapitull po llogaritet çdo direktivë apo rregullore që përfshihet në atë kapitull, çfarë nënkupton specifikisht për biznesin. Pra, çfarë mund t'i kërkoj X apo Y direktive Bashkimit Evropian biznesit që operon në një sektor të caktuar. Dhe me të pasur këtë informacion në dorë, patjetër pastaj po zhvillohet një platformë që quhet platforma për përgatitjen e biznesit për në tregun evropian, e cila do t'i vinë në ndihmë biznesit me një interoperabilitet shumë të thjeshtë ku biznesi do të fut kodin e vet NAÇE apo kodin e operimit dhe do të marrë operimin se kush është legjislacioni që ndryshon dhe që prek atë për drejt për drejt, po për sa i përket integrimit. Dhe pastaj.